Art Bosheli sjell dotolizmin, punimin me pika akriliku në produkte të ndryshëm. Madje ne shfaqim dotolizmin në vaf, varste edhe në pllaka druri, të cilat përdoren për dekor shtëpie. Unë, që kur isha e vogël, dëshiroja shumë që të piktoroja duart. Më pas, këtë dëshirë, këtë ëndër, arrita ta kthej në diçka më të madhe, në një biznes familjar. Në fakt, nuk jam integruar në kryeqytet. Pasi un kam lindur dhe jam rritur këtu. Nuk jam hasur me vështirësitë studentore, pasi gjithmonë kam pasur përkrahjen dhe mbështetjen e familjes time. Sidoqoftë, për hapjen e këtij biznesi un ndoqa tre hapa. Hapi i parë ishte hapja një faqe Instagrami për të reklamuar punimet e mia. Hapi i dytë ishte pjesëmarrja në panajer që organizonte bashkia dhe hapi i tretë ishte hapja e biznesit. Rinis do t'i këshilloja që t'ledzojnë dhe të studion sa më shumë rrethasaj që duan të bëjnë në jetë. Mendoj se është mosha e dur për të mos humbur kohë. Ata duhet të rrezikojnë, duhet të guxojnë më shumë, duhet të japin më të mirë nga vetja e tyre, sepse me punë dhe vullnet arrihet çdo gjë. Unë guxova, guxoni edhe ju.